Pandemia e koronavirusit ka ndikuar në jetët e shumë familjeve të varfra, por njëkohësisht bërish e njerës të besimeve të ndryshme fetare të bashkohen për të ndihmuar ata që janë në nevoj. Hoxh Abdurrahman Bejtullahu drejton organizatën Bereqeti në Gjakov, një organizatë jo qeveritare myslimane. Zoti Bejtullahu dhe stafi i tij kanë bashkërënduar aktivitetet me murgeshat katolike të urdhrit të motrave të Shëmblashit për të ndihmuar banorët në vështirësi financiare. Ata kanë mbledhur mjaftueshëm para për të ndihmuar 40 familje me pako ushqimore dhe mjete higjienike në fshatin Bec. Ndihma në prag të festës së Krishtlindjes është aksion i dytë gjatë pandemisë. Imami Bejtullahu sjell ndihma tek Shtëpia e Paqes, qendra që drejtohet nga murgeshat dhe që ndihmon fëmijët e familjeve të varfra. Nga aty hoxha dhe murgesha katolike Mariza Jozes i shpërndajnë tek familjet nevojtare. Dega Bereqetit nga Bamisha dhe sa që ka, si nga Gjakova, nga Kosova dhe tërë diaspora, në kërkesën e motrave cilat kujdesin për familjet që jetojnë në Shtëpinë e Paqes, kemi vendosur si dëgojmë 40 pakë ushqimore, vlerë se cilë është arrinë 35 €. Duke ditë që jemi në këtë kote vështirë dhe se cilë ka nevojë për një pakë ushqimore, sa do pakë e lehtojmë një familjes këtë fund vit a këtë sa ma letë për familjes e ti. Bakia Zemi, një fermer lokal, është njëri nga përfituesit. Hoxha dhe murgesha u zotuan se kur pandemia të merë fund, ata du të angazhohen për të ndihmuar atë në ndërtimin e një shtëpie. Moment pandemie, moment papunësie të njerëzve, familjarve, është shumë gjendje kritike, kështu që kemë vendosën me ndihmën e Zotit dhe me forcat tafën me ku që po na ndihmojnë, hoxha dhe tjertë bamirësit, po mundohemi edhe ne që t'i ndihmojmë dikujt janë gjesmi dorën në këtë periudhë. Si pas të dhënave të Agjencisë së Statistikave në Kosovë, në gjysmën e dytë të vitit, papunësia është rritur nga 25 në 27.2%. Në një raport të publikuar në qershor nga Instituti GAP, projekt ky i financuar nga Bashkimi Evropian, theksohet ndikimi pandemisë në rritjen e papunësisë.